Çiklistët e Vllaznisë kanë dhënë fund përgatitjeve për turin ciklistik të Shqipërisë për të rinj. Turi ky që do të startojë ditën e njëjtë, gjendja e tyre fizike duket e mirë, por më tepër që tre pjesëtarë të ekipit Shkodran vinë pas pjesëmarrjes në kampionatin ballkanik që u zhvillua muajin e kaluar në Maqedoni. Edhe pjesa tjetër e ekipit ka vijuar normalisht me përgatitjet, ndërkohë që ditët e fundit ngarkesat e stërvitjes kanë ardhur duke u rritur dhe tashmë çdo gjë duket gati. Edhe në këtë aktivitet të rëndësishëm kombëtar, ekipi Vllaznisë do të përfaqësohet me një përbërje të plotë për ciklistësh dhe konkretisht me kapitenin Bruno Kola për të vazhduar me Astrid Kronajn, Sion Gjokën, Gjergj Zefin, Alfons Rashkadolin dhe Dëfrim Dhollën. Trajneri Leonat Kola për paranisjes për në këta aktivitet shprehet për televizionin Rozafa, sa ashtu si në çdo aktivitet tjetër, edhe këtë herë objektivi Vllaznisë është i qartë për të synuar triumfin si në renditjen individuale, ashtu edhe në atë ekipore. Turi ciklistik i Shqipërisë për të rinj për vitin 2018 do të jetë ndarë në 4 etapa. E para është ajo që starton të njëjtën nga Elbasan në drejtim të Pogradecit për të vijuar më pas me dy etapa të tjera në Korç, ndërkohë që etapa e katërt dhe fundit do të jetë ajo që do të zhvillohet ditën e diel nga Prenjasi deri në majt të qafë Krabës në Tiranë. Siç shikohet edhe nga itinerari, kemi të bëjmë me një garë e cila do të ketë karakter kryesisht malor, e cila do të nxjerrë më mirë në pa përgatitjet e secilit sportist.